Kështu duke i Skenderaj pas vërshimeve. Një nga fshatrat më të dëmtuar në këtë komunë nga vërshimet është Ushila. Ja herë sa dikut nga këtë fshat, vërshimet ja dëmtuan shtëpin, a i tha se ende nuk ka mundur të hyjë në të. Ujtë këtu që u kënë dërhyjë këtu ka hora në 12 nocë, i këmë tërhek familën, pej dritare i këmë qitu një jashtë dhe jem strehu të një djale të nonën e epër. Nuk jemi strehu më këtu, vetëm jem dë sene që ka dëmtua i këmë tërhek për këtu ujtë dhe kërë që tjetër s'ka këtu. Ky fundit kërkoj nga qeveria që të dalë në ndim, deri sa fase nga komuna për krahja nuk ka munguar. Këm pasin vazhdushme pe komunje gjithë, s'ka vrejtje pe saj, preti ka qeveria që se në prëmëtën. Nga vërshime, shtëpia ju dëmtua edhe Aferdita Ujkanit e cila jeton vetë me djalin e saj. Une veqim do të pe dritarje, ani na orët një mi gjallore, më kërë martë në isët, këtë këmë pavë qëjë. Shpin me kuzhina, me kraveta, me kreqi, këm hik, këm gju. Ajo tha se ka marrë ndihma nga komuna, kurse nga qeveria tha se pret që ta ndihmoj atë dhe çdo familje të prekur. Komuna valoj, në kanë ndihmu, në kanë pru të shqem, edhe në kanë dhonë 500 euro aty kështë pare, për me hangër me pi. Mi ju ndihmu poplet, që që shina bo, që i kena pas, ma këm i bo. Nga komuna e Skenderajt, thanë se kanë vazhduar të dalin e ndim të prekurve nga vërshimet brenda kapaciteteve komunale, ndërkohë që si pas tyre, dëmet e shkaktuara janë rrëth 12 milion euro e që po e presin edhe përkrahjen e qeveris për të sanuar këto probleme.